ta diskutojmë edhe episodin e gjykatës kushtetuese, pse duhet edhe si mundet që kushtetuesi atje jetë vendimarrëse decisive dhe fundit në një çështje si kjo, si vetingu i politikanëve, por duhet pyes zotin Muçi për përshtypjen e parë. Ju jeni njëri i cili keni kaluar filtrat e një vetingu unik dhe i pari që u bë në Shqipëri, atij të drejtësisë. Kur e dëgjoni që e njëjta formulë mund të përdoret për politikën, a ju duket juridikisht, teknikisht dhe praktikisht e mundur? Është një temë shumë interesante dhe natyrisht unë tani pas një periudhe 2 vjeçare pothuajse nga përfundimi i procesit tim vetingu dhe pasi unë normal kam vazhduar jetën time me profesion avokat tashmë mësim dhe avokatit dhe e shoh nga larg, pra njeriu kur sheh një fenomen, një ngjarje, një dukuri nga larg ka mundësi ta vlerësoj edhe më mirë se sa kur është i involvuar drejt për drejt në atë dukuri. Kur e shoh tani nga larg procesin e vetingut të gjyqtarëve dhe prokurorëve të Republikës së Shqipërisë, gjë e parë që më ka erdhur në mend, dhe që kam thënë disa herë, është ky proces u bë në shkelet parimeve themelore të funksionimit të shtetit demokratik dhe funksionimit të sistemit drejtësisë në një vend demokratik. Pra parimet të vendosura 1000 vjet para, parimin e patundshmërisë së gjyqtarit në detyrë. Dhe është ndryrje flagrante e degëve të tjerë të pushtetit në sistemin gjyqësor. Ishte një zgjidhje sui generis, një zgjidhje e përshtatur vetëm për Shqipërinë, që në vlerësimin tim ka sjellë jo vetëm që nuk po ja arrin qëllimit, vlerësim personal, por e ka futur sistemin e drejtësisë në Shqipëri dhe gjithë mekanizmin shtetëror të Republikës së Shqipërisë në një qertull shumë të rrezikshëm për funksionimin e shtetit demokratik, natyrisht sipas parimeve të funksionimit të demokracisë perëndimore. Në këtë prizëm, unë jam gjithmonë skeptik. Kam qenë edhe para, në fakt. Edhe para unë jam shprehur publikisht në media edhe gjatë kohës vetimit, kam qenë nga të pak juristë që kam shkruar në media lidhur me procesin e vetimit dhe reformën në drejtësi, që në vitin 2015-14, sa herë unë shoh zgjidhje sui generis, zgjidhje vetëm shqiptare për fenomene të caktuara në Shqipëri, gjithmonë janë skeptik për rezultatin e këtyre zgjedhjeve. Pra në këtë rast, kur flasim për një veting të pasuksesshëm dhe jo eficient, ai që ishte unik edhe i pari dhe po flasim për reformën në drejtësi, si mundet që këto institucione të reja të dala nga reformimi i pasuksesshëm të bëjnë një veting tjetër paralel, akoma pa mbaruar procesin? Unë lidh shumë pak, unë bëj një lidhje të parëndësishme midis vetingut të sistemit gjyqësor dhe vetingut të politikanëve. Opinioni publik duhet të jetë shumë i qartë që sistemi i drejtësisë është për mua thelbi shtylla kurrizore i sistemit demokratik. Dhe një sistem drejtësie i pavarur dhe profesional shumë i rëndësishëm për funksionimin e sistemit. Ndërsa kontrolli i gjithë subjekteve që tentojnë ose janë në politik, shteti shqiptar ka mekanizma pafund. Por fati ynë për t'i kontrolluar. Pra duke filluar ato që ju i cituat, që nga mekanizmat administrativ deri te mekanizmat penal. Por fati ynë i keq është që asnjë nga këto mekanizma nuk funksionon. Pra për mua e kishim fare thjesht edhe para reformës në drejtësi që gjyqtarët dhe prokurorët jo të përshtatshëm, ne kishim mekanizmat kushtetues, ligjore të tjera, ILKBDI, institucionet brenda sistemit gjyqësor e brenda sistemit prokurorisë për t'i nxjerrë nga sistemi, për t'i ndëshkuar dhe nuk e bëm këtë gjë. Dhe unë mendoj që ne i kemi dhe duhet i përdorim, por fati unë i keq është sikur se thashë, ne nuk kemi besim te këto dhe nuk na funksionojnë këto sistem. Pra është i njëjti standard, si në rastin e pastrimit të drejtësisë që mund të bëjë edhe pa një reformë shumë të kushtueshme dhe unike, e cila na kushtoi edhe me burime njerëzore dhe nuk e dim sa racionale e eficiente ka qenë, e njësoj edhe me vetingun e politikanëve. Nuk e di pse çfarë diskutimi mund të bëjmë ne, çfarë vetimi mund të bëjmë politikur, një gjyqtar dhe një prokuror është larguar nga detyra, po themi, për shkak se ka bler apartamentin në një kompani e cila ishte e lidhur me një kompani tjetër që kishte probleme penale dhe subjekti i vlerësimit ka cënuar besimin e publikut. Kurse ne politikanë janë shumë të ekspozuar në këtë aspekt. Janë persona të ekspozuar publik. Pra, lidhjet e tyre janë shumë të qarta, raportet janë shumë të qarta, nëse do përdoret ky standard. Pra ne dim shumë mirë, parlamenti natyrisht nuk dua absolutisht të nuanca të tjera, ne dim shumë mirë lidhjet e secilit me secilin që mund të shërbejë si bazë e këtij procesi. Pra, është shumë e thjeshtë të pastrohemi edhe pa nevojën e një nisme tjetër të radhës që do të ishte diskutueshme. Është dëshire. Nëse nuk ka vullnet, nuk ka dëshirë, çfarë lloj mekanizmash të përdorësh, përsëri nuk do arrish rezultat. Sikur se nuk u arrit rezultat në reformën e drejtësisë në vlerësimin tim.